Horoskopi ditor e inte 7 nëntor. Dashi, arma juaj më e fortë e joshjes do të jetë talenti për të komunikuar. Dikush do ju bëhet konkurrenti fort ju të dashuruarve dhe do mundohet në çdo mënyrë t'ju marr partnerin. Në punë do jeni shumë të devotshëm dhe do i bini të gjithë që kanë ide të kundërta me ju. Në planin financiar çdo gjë do të ecë më së miri. Demi, edhe pse do mundoheni të jeni realist dhe të arrini kompromise, gjatë kësaj dite asgjë nuk ka për të qenë lehtë. Për ju të dashuruarit do jetë ditë e trazuar dhe delikate. Asgjë nuk ka për të ecur ashtu siç e kishit menduar. Në punë do jeni më të përgjegjshëm. Gjendja e financave mund të përmirësohet disi. Binjakët, Jupiteri dhe planetet e tjerë do t'ju ndihmojë të keni një komunikim të mirë me të gjithë sot. Ju të dashuruarit do e rregulloni marrëdhënien në çift dhe do ndiheni më mirë pranë partnerit tuaj. Në punë do filloni edhe ndonjë projekt të ri, por asgjë nuk do t'ju trëmb. Për të përmirësuar buxhetin duhet të keni kujdes me shpenzimet. Gaforia, gjatë kësaj dite nuk do të ndiheni kurrë si në burg. Përkundrazi, do ju duket sikur do fitoni edhe më shumë liri. Për ju që keni një lidhje, marrëdhënia me partnerin do të jetë shumë e mirë. Në punë, fal iniciativave që të ndërmerrni, keni për të arritur çdo lloj objektivi. Në planin financiar do të keni fat, gjërat do të shkojnë ashtu siç e kishit menduar. Luani, intuita juaj do të jetë më zhvilluar gjatë kësaj dite. Do keni besim të plotë tek vetja dhe çdo gjë do t'ju ecë më së miri. Dialogu do të mbizotërojë gjithkohës për ju që jeni në një lidhje. Do ja kaloni mirë gjatë gjithkohës me partnerin. Në punë, do jetë sërish intuita juaj që do t'ju çojë atje ku keni ëndërruar. Kujdes me çdo shpenzim. Virgjëresha, gjatë kësaj dite duhet të mendoni sa më pozitivisht dhe të mos dorëzoheni përballë sfidave. Atmosfera për ju që jeni në një lidhje do të jetë ngrohtë dhe harmonike. Në punë ka mundësi të jepet një mision i ri që duhet ta pranoni pa u menduar dy herë. Me financat nuk do i keni mirë punët. Peshorja, marrëdhënia e mirë që do keni me miqtë dhe të afërmit do t'ju ndihmojë sot të ecni përpara. Për ju që jeni në një lidhje do të jetë ditë e zakonshme. Herë do debatoni me atë që keni në krah dhe herë do dashuroheni në mënyrë pasionante. Edhe në punë keni për të ecur përpara me ritme më të shpejta. Në planin financiar do jeni me fat. Akrepi, sot do bëni të pamundurën për të shmangur çdo lloj konflikti dhe për të ruajtur një klim të ngrohtë. Për ju të dashuruarit do jetë ditë e begat kjo e sotmja, do kaloni një ditë të paharrueshme. Në punë do i keni idetë shumë të qarta dhe do t'ju tregoni të gjithëve se askush nuk ju shkel dot me këmbë. Në planin financiar do keni probleme. Shigjetari, gjatë kësaj dite do të jeni gjatë gjithkohës nën presion dhe mund të bëni gabime. Jeta juaj në çift nuk do të jetë ashtu si ju e keni pritur. Nuk do mungojnë debatet dhe mosmarrveshjet. Në punë ka rrezik të ndodhin gjëra që nuk i kishit parashikuar. Gabimi më i vogël mund t'ju kushtojë shtret në planin financiar. Pricapi, ju jetë këshillojnë që gjatë kësaj dite të mos nxitoheni në vendimet që do merrni. Nëse keni një lidhje, mendoni shumë herë para se t'i thoni diçka partnerit tuaj, sepse ai nuk do të jetë në humorin e duhur. Në punë do të mbrojni nga Merkuri dhe nuk keni për të bërë gabime. Financat do vazhdoni t'i menaxhoni me shumë përkujdes. Ujori, planetet Venus dhe Jupiter do t'ju japin një vizion më pozitiv gjatë kësaj dite për shumë sektor të jetës. Ju të dashuruarit do flisni gjëra gjatë me partnerin tuaj dhe do gjeni zgjedhje për disa probleme që keni pasur. Në punë, pritet përmirësime goxha të mëdha. Financat do mbeten të qëndrueshme për aq kohë sa ju nuk do e teproni. Peshqit, Marsi dhe Saturni do të sjellin turbullira të shumta gjatë kësaj dite, do hyni në kontradikta të njëpasnjëshme dhe do thoni gjëra të palogjikshme. Për ju të dashuruarit do të ketë momente delikate, nuk do ndiheni as pak mirë për personin që dashuroni. Financat do i ekuilibroni më në fund.